First and tretje dhe mirë se erdhët në kanalin tim. Unë jam Albina dhe kjo është video ime radhës. Si që premtova në video në kaluar, do t'ju marrë sot me vete në Tiranë, ku do të shkoj për të bërë buzët edhe hunden. Edhe si sot, nuk e di, gjithë të kohë që isha duke u përgatitur për këtë gjë dhe nuk kisha asnjë lloj problemi. Sot që duhet bëj këto, kam kjo është rezultati direkt sa po dola nga klinika. Ato dhe të ishin shumë të mirë. Unë e bëra të klinika medical pills. Është kjo. Se më nane një lullat të vogël, ishin shumë të mirë ako, sa të realisht. Kjo është rezultati direkt, më tha që 3 ose 5 ditë të para do të qëndrojnë pak të rentua. Një pak, po do shtë dhe shumë, mos u tram, sa? Ok, se tani hipa në makinë në mranë dhe si që po ju thoja, pa këto që ku ka bërë gjithë përë edhe këto të kunda me bëse onda ka dalë shumë më mirë buza në dhëmbi pak më shumë dhe prendaj ndoshta nga qërë shumë zonë mishtore edhe prendaj dhe më është firë pak më shumë se më tha që të më ule dhe dhe jetë shumë më mirë më brava kështë rezultate qofin tani pas 3 ose 5 ditë është të tha që do normalizohet që që dhe pasaj kërë efekti që do zjasi për 6 dhe në 8 muaj. Ato goca të kete kërë klinika, si që thash, më ranë edhe këtë qanta, ishin shumë të mira. Kjo qanta kështë rënda këtë blokon, të e lezete. Një brashur me disa preqimimeve dhe shërbimeve. Kishte dhe një stilaks, për të shkojtër të këtë bloku edhe një karamele Rafaello. Tani erdha në shtëpi, po qetësohem pak, pastaj do të bëj një dush edhe fola me Claudian për këtë thojnë që më ishte thyer edhe vendosaj që do të shkoj ta bëj se është rritur pakës edhe pastaj do të dalë me Emran. Buzët po ulen pak, shqyr, edhe pse kam pak dhimbje akoma. Unë tani sa po la, si të shikoni, edhe dhe të rekoj pak një bakoj që më ka ardhur nga Claudia Store. Dhe va vë linkun edhe bosht në përë komente dhe da bëj pin. Claudia është e goca që më bënë thonjë të mua dhe ka hapur një dyqan të vogël online. Dhe dhe më nisi këta që sa bukur është dhe sa cute është pink dhe e shkruan këtu për të bukur edhe Albina. Qa cute, shumë cute. Produktet që më kanë ardhur nga Claudia Store janë këta vasët, kjo naza, këta vasët të tjerë, sa cute, këta janë shumë të veçantë, edhe këta kapset me ruaza, edhe që janë në formë zemi. Gjithashtu dhe kjo spila që unë e bura direkt, vjetë pritë të regojë të mamë. Vjetë si detaj në përpallto ose gjaketa, dhe unë ndosë sot të avesh kështu. Dhe do të vë edhe vëthët këta mendoj që outfiti do tali super qëtështu shqipni dhe buzët tani të lyra si duken unë dolla pak me Emran dhe shumë sorry që nuk e marrë me vete por kishim do në këshu që tisni pak vetëm edhe nuk e kisho shumë një që të filmoja por bëra një blerja një super qantë edhe një rip prisin që të rëgve qanën, se me zi po pres. Okej. Ta-ta-ta-ta-ta! Kjo qanta Chanel. Shifni pak sa e bukur dhe sa e madhe. Më përqenë shumë. Hai! Êshtë shifeni, të rëgve qik detajet. Shife. Mora dhe këtë ripin. Ky ripi, thoshte Prada. Me ti pres që ti vesh dhe ti provoj. Tani, unë regulova edhe kështu. Që pas kësaj dhe pas kësaj të kem edhe këta.
Këtë e kam bler në Amerikë, e kisha bler për atë të Louis Vuittonit, por kësaj Chanelit I shkon fix. Kjo është për t'i ndarë gjërat, që mos t'i kesh rëmuj. Duke qënë se çanta është pak e madhe. Unë pasi e rregullova pak dhomën, do dal me emran edhe vendosa të veshtos, thjesht duhet hekurosur pak, kjo është nga Guess. Edhe dua që të bëj një kombinim të bukur, shpresoj të më dalë ashtu siç e mendoj. Okej, ndrova mendjen, nuk e vesh atë sepse ajo ishte më shumë për ditën, kështu që unë dua diçka për natën, duke qenë se po errësohet. Kështu që po vesh këtë fustanin. Do t'i bëj një super kombinim me një paltaka, një këto të bardhat, ato i kisha po fustanin e bardh, por një pal me xixa dhe një çantë me gur. Dhe do të vazhdoj vëthët që më erdhën nga Claudia Store. Ky është outfiti total. Kam kombinuar këto taka, këto I kam marrë tek Shein, edhe çantën gjithashtu. Edhe vathët nga Claudia Store shkon fix me këto outfit. Jam ka që lumtur. Edhe pas I barom atje, shkom në shtëpi edhe u bëm gati dhe erdhëm Tiranë, që një pjamë të e kësarë. Po shoh të rroba këtu, po nuk duhet ha gjithë shumë lekë, sepse janë në ditët e fundi tani edhe të të kam asë vatë. Bëra një dëmë të vogël, bleva një dy gjëra, por ishin në ullje dhe ishe shumë të bukra. Unë droba dhe vesha këta outfitin që bleva ditë e Zara, edhe tani do të shkojmë që të ham prap Meksikani, dua ta provojmë një herë. Se është shumë vonë të një fakt dhe në ka marrë prapë uria. Mora kjesa dhja, një salat se qezar për në mes, djallë kurre dhe këto se qiqe. Presim në vidit sa gjëra tjera. Ta një rëdhëm të në hotel, mund të tregoj pak më mirë ndoshta këta outfitin, këta bleba, edhe këta pantalonat. Kaq. Edhe sonte do të filloj të bëhem gati se do shkojmë te Nexipori, sepse është të ftuar Fifi e pra në vendosëm që të shkojmë. Edhe pak ka kemi, kështu që po shkojmë e vrapë që të bëhem gati. E ja, bëra gati! Kam përë kështu këtu make-up, që vetë se regulova, nuk bëra më shumë, bëra pak eyeliner, përcova pak sy dhe lëva buzët mirë. Ka bërë këta vatët jeshil, e këta kororën jeshile, edhe gjithë outfiti është jeshil, do të kjo çanta është në Shein, këtë bluzën e kam marrë të Stradivarius, pantalonat Shein, ripi Shein, edhe kam ato takat e shire tani, ato takat e kam marrë të Forever 21. Ky është I gjithë outfiti do më thënë, por ishë një jeshile. Ky është një outfit shumë I bukur edhe për të veshur ditës, se duam bëjmë foto të bukur, po isha në gjendje që të bëj foto gati me Magic Four. Tani dalim. Unë tani më barova, I bëra thonjt, mi bëri Angji. Nuk bëjta përthojnë vetë avesh për qërpikët, dhe të e qërpikët. Por bëra dhe thonjt me këtë rast. Sa të thaja tjetër? Po, të akoma me teze, si shumë të shikri dhe të adëgjoni I zërën e tezës time. Ok, ishte doli një krangë dhe me ndova se mos më kap copyrighti. Kështu si shtash, unë I bëra thonjt, bëra dhe qërpikët. Jo, të akoma me teze, si që më të adëgjoni në përvideot e mje, që gjithë më thot një galat në një kështë në një fort. Edhe kushurira, që nuk e din që ose ishtë një mje nga epsira, por do të ishtë një edhe më mirë në shtëpi. Se po shkoj të tezja. Unë tani që era të këtezja, do t'ju të mirë pafshim, edhe bashkë të qipim një video në randës, dhe mos arroni të bëni like dhe subscribe, në që ose ka pëlqyer videoja.
se do ne do kaloj pak kohë me testin, edhe me pasur të dhe më gjumë. Në papësin!